pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në një hadith, ne për çdo çast që nuk e përmendim Allahun, kemi përmirën shumë, kemi për të penduar ditën e gjykimit. Transmeton Imam Bejhaqi në librin e tij Shu'abul Iman, dhe gjithashtu Abu Nuaym në librin e tij Hilyatul Awliya, nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e cila thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma min sa'atin tamurru bi ibn Adam", nuk ka një çast që kalon te biri i Ademit, "la yadhkurullaha ta'ala fiha", dhe ky nuk e përmend Allahun në atë çast, "illa tahassara 'alayha yawm al-qiyamah", vetëm se do të pendohet fort për tom ditën e gjykimit. Fort ke për të penduar ditën e gjykimit. Këtë hadith e ka konsideruar të mirë Sheikh Albani rahimullah në librin e tij Sahih al-Jami'. Aisha gjithashtu transmeton se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përmendte Allahun në të gjitha gjendjet e tij. Në kom, ullur, shtrit. Dhe Allah ka zbrit një ajet, surën Ali Imran, ju e dini: "Inna fi khalqi s-samawati wal-ardi wa ikhtilafi l-layli wan-nahari la ayatin li ulil albab", me të vërtet në krijimin e qiejve dhe tokës, ndryshimin e ditës dhe natës, ka argumente për cilë, për ata të cilët janë mendjet e shëndosha. Pastaj thot Allah: "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman", ata të cilët e përmendin Allahun kur janë kom, "wa qu'udan", dhe kur janë ul, "wa ala junubihim", dhe kur janë shtrit, "wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard", dhe meditojnë rreth krijimit të qiejve dhe tokës, "rabbana ma khalaqta hadha batila", o Zot, nuk e kriju gjithë këtë univers kot pa urtësi, "subhanak", i lartësuar qofti o Zot, "faqina adhaban nar", na ruaj nga zjarri i xhenemit. Që kjo ajet e përfshin dhikrin e gjuhës, dhikrin e zemrës, edhe dhikrin e gjymtyrëve.